Mirëmbrëma të dashur miq dhe mirë se erdhët në vizionin e pasdites, dhe këtë pasdite do ta kalojmë së bashku me super personazhe. Në fakt kam nderin tek ne si t'ju prezantoj me një personazh që në fakt është shumë e njohur në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Bëhet fjalë për një grua e cila në fakt ka vite që merret me televizionin, është producente, është autore programesh, është dhe moderatore, është opinioniste, por ka edhe një pasion për astrologjinë. Por, mbi të gjitha, është një grua e fortë dhe e suksesshme. Bashkë me mua është Antigona Kotori dhe unë jap mirësardhje, mirëserdhje Antigona, Enkas, për ne nga Kosova. Po, me kënaqësi që gjithmonë vi në Tiranë, faleminderit për ftesën, faleminderit për këtë prezentim. Faleminderit. E para punës si shkoi rruga, sa i pyesim gjithmonë në aktorin. Më parim rrugët janë të mira tashmë, nuk kemi problem. Vjen shpesh në Tiranë? Vi shpesh, po, vi shpesh. Normalisht që vi shpesh, është kryeqyteti i tanë shqiptarëve, normalisht që kam qef marrë këtu, ne jemi mirë. Gjithmonë edhe më pëlqen, sidomos ushqimi më pëlqen me ëngër këtu në restoranet e Tiranës. Më pëlqen edhe ngrohtësia që e kena në veti. E kemi mikpritin, po, edhe një mirë, një mirë. Antigona, si të duket kur dëgjon gjithë të prezantim për veten? Unë thash disa profesione që lidhen shumë me televizionin, por si të duket ty kur të prezantojnë kështu? Dhe çfarë ndihesh ti më shumë nga këto që thash? Tash se fundi më shumë ti njihem astrologe. Astrologe. Por në përgjithësi kur ndëgjoj këto epitetet për veten, më duket një rrugë lodhshme edhe një punë e madhe shumë. Njerëzit mendojnë që është fat, po unë mendoj që është matë për punë. E kujton herën e parë që shkele në një televizion dhe dole për të parë në ekran, sa vjeç ishe? Kur kam dalë për herë të parë, ka qenë, zdia i kam pas 30, ka fërsisht ashtu. Por nuk e kam mendu kur që të të bëha moderatore, nuk e kam mendu, jo, gjithmonë e kam dashtë vetën mra pasken, ala sot e du. E du vetën si producent, e du vetën si staf teknik i televizionit, aja pjesë e punës më përqenë shumë. Se di, më drejtë me mësë një, ma vonë mësë një punat ka qitë edhe për para kamerave, por nuk është që është pak punë ma lëshme kjo para kamerave, prezentimi, jo qërpik, jo flok, jo pamja jashtme. Pjesa që njerëzit dun edhe që t'kaj nevoj për me t'ni ose me t'pa ose me t'ndëgju, ajo më banë mëse pak ma t'jumë. Duke si kështë të ka lodhur kjo profesion? Jo, se e kam ndryshu, e kam ndryshu. E kam ndryshu, nuk e kam majt njëjtë në punë shumë vjetë, e kam ndryshu, kam preparu, jam zhvillu, edhe duke kërku për vetës ma shumë, atër edhe jam gëzu ma shumë, se cila svit ka qenë një fitore re. I ke marrë kënaqësitë se profesionit? Po, kënaqëm shumë, e duket punë, e du shumë. Për ata që nuk e din, Antigona ka lindur në Mitrovicë. Më pas, ti ndihesh më shumë ulqinake me sa di unë. Po, se 30 vjetë. Pasaj Ulqini dhe Italia, si janë bashkuar? Kështom, dhe më thanë, une kur kam lind, i kam pas 6 muaj kur prindemi ka emigru, ka e në ardhë në Ulqin, nana është ulqinake, po nana ka qenë për një fisi që nuk ka pas, faktikisht ka e përjetu një tragedi edhe aja nuk ka pas vla, kështu që babaj edhe familia babit e kajnë leju babin që më ardhë me jetu me nanën edhe më kujdes për prindrit e saj, të cilët kajnë pas përjetu traumë të madhe. Edhe nana jeme ka pas shpin në Ulqin, normalisht në e në rritë në Ulqin, babi ka ardhë me jetu me neve në Ulqin, edhe unë jam rritë atje, 30 vjetë jetës teme, ja dedikoj Ulqinit, edhe mënyra se si unë e mendoj, edhe se si e konceptoj jetën, është në fakt e Ulqinit. E Ulqinit, po Italia, kur hynë jetën? Italia ka ardhë mas divorcit tem të parë, unë e kam përjetu një divorcë shumë e re, në fakt edhe martesën e kam përjetu shumë shpejt e kam jetu jetën, shumë shpejt e kam jetu jetën. Qëfar moshe e martuar? Jam martu me 16, jam nda me 23, edhe masis jam nda prej martesës parë, ka fillu faktikish mu zhvillu një Antigonë. Kam fillu më shkollu, me marë zanatet ndryshme, unë kam shumë zanate, nuk është vetëm kjo që ka ke prezentu ti, për ndryshe punoj edhe make-up artist, punoj thaj, punoj parukjere, gjitha këto i kam profesione me diplom, punë të cilat unë për të cilave unë kam jetu edhe kam fitu edhe e kam majtë familjen. Nuk i kem bajtu vetëm si pasion, por i kem eksyrë? Kur e kam marë një profesion, profesioni i fundit edhe shkollimi i fundit që e kam ba është astrologia, e cila ka ndodhë mas vdekjes babës tem. Une në periudën kërë e kam pas babin smut, jam kujdes për te dhe për
ditët e fundit të jetës së tij, ditë të cilët kanë ndryshuar jetën time në parim, në përgjithësi. Ato momentet e fundit me babin tim, unë kam kuptuar që diçka ekziston përtej kësaj që na shohim edhe prekim. Një rrugë e cila më ka çuar mësnej me pagu kurse dhe shkollime të ndryshme, më ka rënë rasti që edhe kena qenë pandemi edhe unë kam pas kohë më shumë. Edhe jam shkolluar në Vjenë, Beograd dhe online kanë qenë shkollat. Tu hap një botë re. Më shkap një botë re, një mënyrë re mendimit, e kam kuptuar veten shumë më thjesht, i kuptoj të tjerët më thjesht. Dashuria për njerëzimin është rritur, unë gjithmonë e kam pas. Tana punët e mia kanë pas bënë me shërbimin, me tregtinë që marr asnjëherë. Më parim merrem me shërbimin. Edhe çfarë lloj shërbimi që i kam kryer njerëzve të tjerë, më ka kënaqur kur ata kanë qenë të kënaqur. Edhe kur më kanë kontributi pra për shoqërinë të kanë ndihmuar shumë. Tash astrologjia më ka bënë me kuptuar se ata gjëra që i kam pas të pa qarta. Marri një kuptim sot, ëh? Më kanë dhënë një kuptim edhe tash besoj që do ta zhvilloj akoma, meqense unë vazhdoj me mësuar çdo ditë. Astrologjia nuk mundesh më mësuar dhe më thanë kam kryer këtë fakultet ajo. Ajo vazhdon gjithmonë. Kjo mund të bëjë të rriqesh nga televizioni? Jo, nuk e besoj, sepse televizioni është një mënyrë se si unë astrologjinë kam i promovu edhe kam e ndihmu shumë njerës tjerë që mi kuptu vetën mas pari, familjarë të vetë, njerës me cilë punojnë, edhe mi kuptu pse energjia tynë edhe energjia dikuj puqet, nuk puqet, qka do të me bëjë që mu përme. Nuk ka qka nuk përputhet, nuk ka gabim universi. Dhe nuk ka rastësi. Duhet na mi kuptu vetëm se duhet me e pranu qatë ndryshim, dalimin duhet na me e kuptu. Pra, ti ke përmirësuar jetën tënde, le të themi, pikpamjen e jetës tënde në përmjet astrologjisë dhe shumë e bukur, besoj që ke menduar pse se kam ditur më përpara këtë gjë, por asirë se zhvën. Unë jam akrep edhe kjo thjellësia gjithmonë më ka interesu, nuk është që e kam pas befasi astrologjinë, astrologjia më ka interesu qysh në rinin teme, po me hy ma thellë edhe, dhe më thanë, diri momentin kur e kam humbë babin, unë me astrologjia marrë vetëm duke e këqyrë pikpamjen teme, masë asaj periude, masë që kam fillu mi studiu edhe mi kuptu edhe shëja tjera, kam pas asë animozitet e këshej banë, kë nuk banë, e kam pa prej prizmës teme, kurse tash e shof prej prizmës të gjithve, e shof ma ndryshe. Atëra mund të bësh një parashikim? Mund të parashikosh? Nuk i thojnë asaj parashikim, aja është mund të tregoj në qka keme qene mbështetën prej universit, edhe cilat ka në me qene ata rrugët, cilat i ke të mbyllura ose me probleme gjatë kësaj periude, ose 3 vjeqare, ose të me të mbare tash për qkajnë atë u folë. Vinë njerëzit e këtyre të kërkojnë ndihmë? Po, unë i kryj shërbimet për klienta, për njerëz të cilët janë të interesum me bo një hartë natale, unë jam e specializume për një hartë natale. Harta natale është një horoskop personal, është një... Harta astrologjike personale se cilë? Po, është personal, horoskop personal. I bjen momenti i lindjes prej vendit, është pikpamja, është shikimin qjellë, momenti kur ke lindë te ose fmi ytë, në qytetin ku ke linë ti, në atë moment nëse i ngritë sytë për pjetë, aty janë yjet. I shef ti është dita po natë, nuk është me nënësi, po ata egzistojnë, qaj e fotografi, e që aty në planeta edhe yje, në atë moment të regojnë për një karakter, një shpirë që në ka ardhë në tokë në atë moment, edhe ajo hartë në animon të gjithë neve, individualisht, që ta kuptojmë veten, ta kuptojmë pse reagojmë ashtu, jo të arsytojmë, sepse gjithmonë kena hapsin për mu përmirësum, me kuptu pëse po në ndodhë, po jo mi arsytu vetën, se na astrologjia kjo është në fakt edhe pëse nuk bëhet shkencë, sepse nëse na do të kishim mujtë me një hartë natale, me certifiku edhe me thonë kë njeri është të qmendur, është kriminell, atër do të legjitimoni më të punë, edhe për një atë mbetet pseudo shkencë edhe do të me mbet ashtu. E kuptoj. Dume thonë, ti e nise këtë pasion për astrologjin diku nga pandemia? Jo, maheret. Maheret. Nja një vjetë e gjysë maheret. 2022-shi për shumë, si mund tjetë? Do jetë më i mirë? 2022-shi është... Për gjithë shenja? I kemi tre dysha dhe një zero. Është numri 6, është numri i Venerës. Venerë është planeta e dashnisë, e pareve. Po. Është planeta e cila sjellë gjithmonë të mirat, po të mirat e vogla janë me Venerën, me Afroditën, të mirat e mëdha vinë me Jupiterin, i cilin këtë vetë në fakt është në peshk, edhe do të rrimë në peshk,
Jupiteri të rria fërsisht një vetë në peshk, është në shpinë e vetë. Kjo vetë duhet me qenë, ka qenë transformativ të gjithë na, kur kemi hynë 2022-ën, thuti që kemi shkel në një realitet të ri, individualisht se cilin në fushën e vetë, më varësisht në cilin fushë të jetës ka prek kjo ndryshim, por është një realitet i ri për të gjithë neve. Ka me qenë periudha adaptimit edhe periudhë e të mirave të cilat nuk kena mi vrejt me njëherë. Ata janë gjanat të cilat do t'i shofim pas një periudhe. Vitin tjetër ndoshta do t'a kuptojmë se sa e mirë ka qenë 2022-shi. Pra do t'a kuptojmë më vonë. Po, Venera i ka në parim, Venera është konkrete. Venera është ajo energji në mrenda neve që thot a më donë po t'a shofu nazën. Nuk është hanë, është të me thëna po më donë po duhe, hajde t'a është romantike, e më së mërë është dikush, ajo është hana. Energjia hanës brenda neve, kurse Venera t'i e ke edhe sundus, me qenë se je dem edhe ascendën dem, the. E ke sundus, je konkrete, kërkesat i ke konkrete, materiale, e prekshme, nuk besan pralla, nuk besan në... është fështirë me të rajtë, është fështirë me të mashtru, Venera është ajo. Ajo përpetëson gjithë shka materiale. Qështë do të ashojmë pak më vonë këto rezultatet. Doa të rikthej dhe njerë të profesioni i televizionin. Pa tjetër. Si është televizionin ti, Antigona, në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe a ka një moderator që të pëlqenë, a ka një prezentues që ti doja besoj programin me sëmbyllur? Gjithmonë. Si autore? Po, unë i kam njerës me të cilë të në punaj, edhe punaj shumë vjetë. Në parim me bashkëpuntorët e mija njerës që kam punu me vitet tana me ta. Unë e kam ortakun tem, ose ju i thoni partnerin një jetë, të cili do t'ja besoja gjithmonë se cilin projekt temin. Ajo është Valon Maluku, me ta punoj që 22 vjetë gati, edhe gjdo projekt që mu i mi mëndu unë, e di që aj do ta... është qashtje e viteve, është qashtje e përvojës, e mënyrës mendimi që e kena zhvillu bashkë, edhe pa ne mi dyshe është aj. Po, nga vajzat të ekranit? Nga vajzat të ekranit është Sasa, Sasa Hoda, është një vajz nga Gjakova, e cila e njefë dhe Shqipria, është një vajz shumë spirituale, një vajz e cila e ka brenda vetës edhe gëzimin edhe i dhënimin njëkohësisht. Edhe që ka i nevojitet një njeriu që me prezentu një energji pozitive, me i dhonë njerëzve edhe hare, edhe, si me thonë... Pozitivitet? Jo vetëm pozitivitet, edhe me qenë me kamët në tokë. Oke, e kuptova. Aja vajzi ka, në beso që Sasa do të kishte qenë njëna prej njerëzve femra, që do t'ja kisha mujtë mja besu si cilin për e këta. Këtej nga në Shqipërisë, si ishe? Nga vajzat e Shqipërisë, prezentuset e Shqipërisë, nuk mund me vequ kërken. Që do t'i besoj programin tëndë? Beniada. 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 Por nuk është ende prezentuese. Nuk është ende prezentuese, po është një vajzë që nga ka thuj imajin në një vajze e cila e shef në Instagram edhe del nudo për tre mujdet Shqiptaria ka marrë një fare pikpamje tjetër në vajzat të cilat gudzojnë me qenë ndryshë për tjerave. Sa e fort është Antigona, ti e nën e tre fëmijëve, the dhe vetë, a ka qenë e letë përballesh me mentalitetin shqiptar që shpeshherë na lë shumë për të dëshiruar, sidomos për një gruaj që është divorcuar? Unë e kam qenë e divorcume, jam martu prap dhe kam jetu në martes 22 vjetë. Se di që ka me të thonë, Erim, problemi nuk është mentaliteti jonë, problemi është të vetë neve. Na mendojmë që gjukohemi, na mendojmë që para gjukohemi, na mendojmë që do të reagojmë kushrejt familia ose tutje. Unë menoj që a ka qenë e fështirë. Më thonë të shka qenë e fështirë ose s'ka qenë e fështirë, të e më fjalë goje. Por, kur e shef kështu mrapa tash në retrospektiv jetën, je shumë e lumëton që ke arritë. Je shumë e lumëtun që je bo motiv për disa gratë tjera. Me bo me lindë edhe njëherë edhe njëherë me jetu, unë e prapë dhe të kisha bo njëjtë. Nuk kam pengje, nuk kam pendime, nuk më dhimet vetja pse e kom bo këtë jetë, kështë që shë kom bo. Jam shumë e lumëtun me jetën teme, edhe me familjen, edhe me fmitë, edhe nuk më besoj që dhe të kisha ndru asë një milimetr prej asaj që ka kam kalu unë. A ka qenë e fështirë? Vështirësia gjithmonë
reflektohet në kënaqësi. S'ka kënaqësi që vjen pa vështirësi. Kështu që kënaqësia është gjithmonë fundi edhe. Po ti ku mendon që do ta kesh pra sot të shfutur dhe astrologjia ashtu sikur se the, autorsin nuk e për ta lënë, televizioni nuk e për ta lënë se the nuk më ka lodhur. Pra ti do vazhdosh të bësh të gjitha apo pretendon të fokusohesh diku pra te një sektor? Më shumë gjana më ka një këpidorve. Më tanë fëmija më ka një këpidorve, se ma i vogli jemi, i ka 22. Janë rritur të? Unë jam po, unë jam ala 50 vjeqe, kam kohë sa dush. Shumere. Mu nuk më nevojitet koha shumë për veten. Unë, se di, për veten një herë një avë me shku 2-3 orë të një salon, i kryjt gjitha shërbimet që kam nevoj për veten. Me pregadit ushqim shpimo nuk nuk po më hanë asë njoni, se cili ka shku në për jetën e vetë. Kështu që ma pak punë kam, puna është pasion jem, edhe une mendoj që të gjitha problemet një jetën teme i kam kalu me punë. Sa e që kam pas me ranë depresion, ose edhe kam ranë depresion, e kam lip këshillën e profesionistave. Nuk kam hezitu me shku të profesionistave. Dhe s'ke pasur tabu, ta pranosh? Jo, absolut, absolut. Nuk, une dhe sot të trajtohem. Kam njerëz të cilët i kam edhe mentor, edhe të cilët më mbështesin, i kam 2-3 ose më tepër që më përkrahin psikikisht mu me qenë kjo që jam. A është televizioni sot aty ku ti ke pretenduar kur ke filluar, pra si nisi, si është sot, dhe çfarë shet sot në televizion, se ti e autore, ti duhet të shohësh çfarë shet sot? Televizioni është njëna prej pasioneve të mia, të cilat i kam marrë rrugës, nuk kanë qenë. Në femiri teme nuk e kam besu që mojnë. Ma parë ndoshta do të kisha thonë që do të kisha qenë astrologe se do të kisha punu në televizion. Mi ju kalzu të drejten. Televizioni ka qenë rruga, rrugtimi. Por sot mendoj që televizioni është diçka që gjithkush mundet një bëmë. Sot është televizion TikTok-u, sot është televizion Facebook-u, sot është televizion Instagrami. Sot ka drejt gjithkush me marrë informata që dënë mi ba. Unë jam shkollu me 50 vjetë, së po thëmë që 50, që pas kënë qenë 45, kam dash me marrë një shkollë të re e kam marrë. Sot e ke mundësin me kuptu edhe me mësu gjithë shka pashku në shkollë, pashku në fakultet. Mundesh mu informu me marrë informata cilat ti dënë mi marrë. Përmes globalizimit se si ishbo, sot është bo bota një katoni vogël e lemo një qytet ose një vend ku ti donë me u zhvillu. Sot është ma letë, në kohën teme ka qenë ma fështirk, por prap se prap menoj që televizioni nuk kanalizon. Nuk kanalizon. Nuk kanalizon, mendojnë që është ashtu. Nuk kanalizon, jo. Njerëzit mendojnë që na në televizion duhen me pas kujdes që ka po flasim edhe na nuk jemi të thirën me eduku gjenerata. Shkollat janë për me eduku gjenerata. Ne jemi të thirën me eduku familje tona, edhe jena të thirën me arë këtu këtë popull, me i dhanë për mes gëzimit edhe pozitivitetit, ndoshta edhe ndaj lekcion. Se sot s'ka nevoj kërkush ti mi mushmen, ose une mi mushmen, ose me i shit men, ose me ju shit menqëm, ose me ju shit që di unë high class, ose zdi se si mi thanate, sot jemi gjithë barabartë. Si me jetu në Amerikë, si me jetu në Ulqenë, si me jetu në Tiranë, sot është fare njëjtë, fëmit tonë i veshin firmat e njëjta, i kajnë shkollat e njëjta, i kajnë interesimet e njëjta, i shofin filmat e njëjtë, i shofin muziken e njëjtë, ose ndëgjojnë muziken e njëjtë, nuk ka dalim një fëmi 5 vjeqar që rritet në Tiranë, një tjetër në Ulqenë dhe një tjetër që rritet... Pa tjetër, globalizimi e ka bërë vetën. Globalizimi edhe... Sot është ma fështirë me rezistu në tretë, du është mu përshtatë shumë, por nuk ka dalimet më dha. Antigona, duke qenë se më bë shumë qefi që të njoha dhe nga afer, duke qenë se jemi në përfundim të intervises, nga ty, dua, pasi bëm këte bised, dikur që sot dëshion të nisi karjerën e vetë në televizion, ti qëfar i thua, e para punë e zja këshilon, dhe qëfar duhet këtë parasysh? Që ka do të doja me thonë për rinin edhe për vajzat e cilat pretendojnë, sepse unë ata vajzat i takoj shumë shpesh edhe kam shumë shpesh takim me vajzat e cilat dëshirojnë me bo karierë. Qëfar i thu? A po thu për femra, apo përgjësia dhe mashku edhe femra? A për femra, vetëm për femra. Po, si ti, edhe mashkujt edhe femrat, bota ndahet në 50%, 50% janë burra,
50% janë gra. Mos e nini veten që jeni special vërpseni, femër ose vërpseni mashkull. Mos e nini veten special për kur gjo. Luftoni që originaliteti juj me u prezentu. Mos merrni shembuj, mos merrni idol me pas dikon, me thonë me du mu bo si kjo, ose si aj. Identiteti juj edhe originaliteti gjithmon ka me shpërthy. Edhe aj ka me qenë gjithmon aj që ka me trasur rrugën tane. Bonu vetë vetja, mos ke marre pi vetës, mos ke marre pi asaj se qka prezenton, ajo gjithmon edhe gjithmon e ka rrugën. Vetëm që duhet mi pas andrat reale, jo me idealizu shumë, jo me kërku shumë për vetës. Mundësisht, sa ma thjesht edhe ma ka dale, hapat e vogle e në matë sigurta, me ditë që ka danë, tash, aja me ditë që ka danë është pak problem, dëvyr një hartë natale. Se gjithë rrugës edhe në mund të ndryshojnë. Dëvyr një hartë natale me kuptu se që ka danë në fakt, edhe për që ka je e kryume. Harta natale të kalzën ma thjesht pak, se për që ka, cilat janë ata punët kryesore të cilët universit ka kryu për mi bo. Kështu që kjo është mesajë që u dha një profesioniste që prej shumë vit është meret me televizionin, kështu që unë Antigona, unë të falenderoj që ti mbi gjitha the që autenticiteti, originaliteti do i mbizotroj gjithmonë. Të falenderoj shumë që erdhe nga Kosova për ne, ishte vërtet kënaqësi që të takova nga afër, suksesin e çfarë do lloj sektori që ti të futesh, sepse e di që ke për t'ia dalë më së miri. Faleminderit shumë, unë ishte kënaqësi që isha pjesë e juaj këtu, kënaqësi gjithmonë me qenë Vision Plus. Kjo është njëni për televizioneve që gjithmonë i ka hapë dyrt për Kosovartë edhe për neve. Unë ju faleminderit, kënaqësi që kam qenë me juve këtu edhe do t'jem gjithmonë sa herë që t'keni qef me më pas këtu. Derën e këtë hapur, të pas ditja sa herë të duash, je vërtet një shëmbull për të ndjekur. Të falenderoj edhe jërë, Antigona, ishte kënaqësi. Ne të shkojmë në pak mund të publicitet, shihemi pas pak, qëndroni me ne.